Bashkiaqe e Rrikut është duke vijuar punën për pastrimin e kanaleve kulluese për të evituar çdo lloj emergjence të mundshme që mund të shfaqet nga kushtet e motit. Kryetari i bashkisë Altin Toska bën me dije se pas një kohe të gjatë Bashkiaqe Rrik ka ndërhyrë për të pastruar kanalet vaditëse, për t'u ardhur në ndihmë fermerëve. Deri më tani janë pastruar 130 km kanale kulluese dhe aktualisht puna është duke vijuar me pastrimin e kanaleve në fshatin Shalës. Jemi në këtë fund sezonit të pranverës ku puna jonë intensive është përkushtuar më shumë tek sistemimi i kanaleve kulluese dhe kemi arritur një shifër do thojë rekord në këtë kohë në Bashkinë Carik janë pastruar rreth 130 km kanale kulluese. Aktualisht jemi duke pastruar garunjën e Shalcit, rreth 9 km kanal kryesor që me pastrimin e këtij kolektori kryesor gjithë njësi administrative Shalës shpëton nga përmbytjet që përsëriteshin vit pas viti dhe shumë herë brenda vitit. Zoti Toska thekson se Bashkiaqe e Rrikut do të vijojë të punojë për të përmirësuar infrastrukturën, ndaj fton të gjithë banorët që të investojnë në buqësi.